krishterët ortodoks sot festojnë festën më të madhe krishtere Pashkët, ringjalljen e Krishtit, dikton kur Jezu Krishti dëshmoi fuqinë e tij dhe u ringjall nga të vdekurit. Ringjallja e Krishtit në Mestrat ishte shpallur në të gjithë tempujt e kishës ortodokse maqedonase, ndërsa sot mbahen liturgji për Pashkët. Kjo festë është bashkimi i besimit dhe traditës të kultivuar që prej kohësh ndërkaq fillon sot në të njëjtën e madhe që para lindjes së diellit ku nikoqirët ngjyrosin tre vezët e para të kuqit të Pashkëve. Ngjyra e kuqe është simboli fitores, rëndësia e saj në këtë festë krishtere është se Jezu Krishti me ringjalljen e tij ka fituar vdekjen. Ngjyra e kuqe paraqet fuqinë e Zotit dhe njëherë simbolizon edhe gjakun e Krishtit, të cilin ai deri në kryq për shpëtimin e të gjithë njerëzve në botë. Kështu ngjyra e vezës na përkujton gjakun e Krishtit dhe shpëtimin.